Mirëkthimi në transmetim të drejtë për drejtë, jo vetëm me mua, por dhe me një mjek si Gjergj Petri, një doktor. Mjek, jo sanitar. Po dëgjoj vajt, është si ka një përparsa e bardhë. Ashtu, mirë. Si jeni atë? Mirë. Si ishte jashtë ngrohtë? Ishte pak më ngrohtë, se këtu ndërkohë të pashë dje me Olën ishte më i qeshur se me mua, si është puna? Po jo, është më e bukur se ty, kjo që mos ia fut kot. Është pa negocueshme ky fakt. Pa, pa. Ndërkohë, mishë dashur, do të flasim pak për pasuritë e shqiptarëve. Të gjithë po flasin për skandalin me Gonigal, por dokumentet po na zbulojnë fakt se si janë përdorur pasuritë, lekët e shqiptarëve. Pak Alda Klosi la e bëri lëmë, se pas ka qenë lekët e dikujt tjetër, që kishin bërë një skenar të vogël për t'i vjedhë, se ai kishte lënë për rujtje këtu. Çfarë vjedhje? Nuk e dim për kë politikan Arben, por nuk e di për kë bëhet fjalë. Po më pëlqej shpreha që tha, "Mi lak këtu që t'i ruaj aty mbaja." Në mirë besim. Si me milion euro? Dy dhoma me lek, po. Po, me lek, maj. Po. Udhë ka i sy. Po çfarë ndodhi me Xhaxhain që ai kishte dhënë për t'u shëruar? Jo, Xhaxhai ndjes pas. Vërtet? Po. Në la? Muslimi. Muslimi. Po. Po ato 6 shtëpi. Në konsension. Me një Airbnb. Po, po, po. Si. Dakor, le të shpresojmë që Alda Klosi do japim një qirat ulët të ato shtëpit, por do të shohim edhe lajmet më të fundit të miq të dashur që na përcjell Syri.net, shohim edhe ca lajme të tjera, siç pash një shumë interesante, për shembull, Alda Klosi u tradhtua nga gabimi i vllajt saj, jo, se do e kishin kapur. Ah. Po çka ka bëj kaq të modhe? Po tash se që tash ashtu më thon. Ha, pra kanë folur gjëra idiote para hetuesve, që imagjino ata çketët nuk donin t'i arrestonin, po. Po. Po ka kështu si flisin këta? Çapraz, çapraz. Po çapraz. Po ndërkohë njëri që janë një caqës po flasin Benameta na ka marr malli. Se flisë edhe bukur Beni. Jo. Intervista ime preferuar të gjitha korave Benameta thot për Nusretin Dubai. Ai restorant super luksoz? Menc Mishi mi, Menc Mishi. Dubai. Nusreti. Po. I mi dollar bëfteku. Po. Po është Menc Mishi. Po Menc Mishi. Kështu që vim ke pyetja. Pilaf kishte? Jo, jo. Se përdorin orizin ata, çfarë thua? Pse mora? Ha? Është gabim? Po ne e kpusim apo? Na kanë ngelë nga misia shqiptaro kineza. Po. A vazhdojmë të dashëm me telefonatën e parë. Lëmë mëngjes. Po. E mjes pra. Kemi një heshtje të çuditshme. Suspans. Nëse pyetje vështirë, sa lek janë 10 shqiptarëve vërtet? Sa s'dihet. Ti sa mendon për shembull? Unë pa fond. Unë them që për shembull këtu janë 10 më shumë se GDP-ja. I 15 miliard dollar. Po. Tani. Shëror, nuk kjo të më vjedhje, kjo të gabiti. Është më lart. Të vjedha shkallë më lart. Është më të marr vendin. Po po. Të lekë në këshin vjetë gjithmonë, po. Po, më në lekë në këshin vjetë gjithmonë. Në këshin marë në këshu. Po, këshu me... Së të mos ata, imagino ata që ju kanë marë shpitë për shumë. Unë së përse i gjë, që mund bëjë robin me 200 milion? Po, që të do më dhe? Jo, për që të bësh? Se më duke se është vefsohet. Që të bëjë ti për shumë? Unë? Me sa e mbyllë ti këtë histori? Që s'do të punosh, me sa lekë për delin pension, tani? Unë? Po ti... I presë. Qarë? 5 milion. Euro? E. Jo, jo. Me një. O, më ule. 500.000. Sa Alda? 700.000, sa Alda? Aj, aj. Edhe Alda për pension, po me ndonë të shkreta. Aj. E vërtet është, aqë duen. I sigurar, ja. Aqë duen telefonat në para, lëmë më gjësë. Mirë më gjësë mirë dhe përshëndet dhe Flavio. Në gjithashtu, zotëri. Ora, tërmeti në Turqi. E. Të merë shumë. Si shë tërmeti, në meri. O, Flavio. Urdra. Që kërë që nuk që lojë kërë ministri jo në atjerë, për edhe atë të në kërë në bëhë në tanë. Po, e vërtet. Thuaj qenë me fatë në edhe se do kështë ngellur pa kërë ministrë. E të mërshë. E, vështë ta më ndosh. Pa shaka, ato, ajo, ajo fungë nga tërmeti, më që urojë të askujtë, me thonë drejten. O, Flavio. Urdro. Dhe mo. E thamë ato deputetët që kërë ministri shijet pas fërstamit të Elisë Sërburi dhe jotë. Po. Po ai është i gjatë shumë, ku e mbulon fustani i Elisës atë. Është gjatë, po fustani është i gjerë. Po, dolloma. E po ka një gjë aty Flavio. Ha. Dhe Elisa po ka. E kishte edhe po brek ti kanë harruar në Shkodër, i ka rënë atje. Në Shkodër në fakt? Po ai kanë gjetë kodrin, ti kanë vënë unë. Kiras.
Në kjera, të pabatnytin. Në Shkodër s'ta bëjmë gjatë shumë. Dakor, faleminderit për telefonatën. Ndërkohë, miq të dashur, të flasim pak për këtë skandalin me Goni Gal. Po, më duket se... Vazhdon? Vazhdon pak? Po, mirë. Më duket se do na vinë një delegacion i vogël. Edhe na duhet, kur na majnë komot me mërë. Do i shkoj, se di i shkoj në ca protestus në Surrel, po me i shkoj një i karvan, për shumë, 4 makina nga këto, se që kanë dhe qefë ca makinat në baja këta, GMC. Do, GMC, Escalade. Ti thonë, mund të fish pak me ne, zëtëri? Bëjmë i gjirë. Bërë në mundësia. Bëjmë i gjirë me charter, se e ke qefë charter. A ta mërën e në visil të gjithë, në? Jo, më, ka dhe këshu. Ka dhe thjeshtë manjak dhune. Po të futën dorë që a bëhet? Fillon këndon një këngë, është një këngë. Osë më në takën e kërsen? Jo, jo, është një këngë tjetër. Lërmëni, unë si u përkas juve, lërmëni. Kush kujtë të është lërmëni? Nuk, a njënët prej atyre të parit, përshë, vëtëm, të lutëm lërë, a manë. Edhe i bënë gjumë, pasë të lërë. Po, ka një, jo, jo, ka një këshu me gjishtë, thapë këtu, se që bën një gjë këshu nuk... Magji! Ngrit. Magji! Edi, thotë Andi Bushati, që të lësh pa thënë qare ke... Jo, mo. Shumë inteligente kjo. Sa më shumë ditë të kalojnë, aq më e qartë bëhet se përse kryeministri është i kursyer në sqarimet për skandalin me Goni Gal. Ai deshi të zëvendësoj interpelancën parlamentare me disa dalje televizive të përgatitura me kujdes të entën mbrëmje, por më njëherë më pas ndodhen dy gjarje të reja. Se çmo vazhdon dashnorja të rrbuar. A po po po. Si pitbull, pëlqen fare kokën. Si mund të jetë dashnorja të rrbuar? Ja, si Alison Guerrero që mori qaf FBI-n Shqipërinë. Imagjino çat bën një dashnorë të rrbuar. Ka lidhe më bërdoll. E para, që një shkrimi gjatë ku New York Times kishtë angazhuar 4 gazetarë, 4 gazetarë për një shkrim, do të thotë që... Zotë marëj. 2 nga cilët janë me të shmime Pulitzer. Oj, Ta që shmimi Pulitzer, pra ta që nuk e din, është si ti është Navy Seal dhe një ushtari zakonshëm, do më thënë. Në gazetari. E, për zbardhjen e kse qështje. E dyta, intervista e Alison Guerreros, e dashura, e tradhtuar dhe e tërbuar, e isha gjendit FBI-s, e cila denoncoi për marrëdhëniet e dyshimta me Shqipërinë, se erdhi në televizion shqiptare. Eh? Foli ke Jonida Sheu. Ah. Jo mirë. Pse? Nuk e mbajti fare veten. Në të vërtetë. Konkluzioni të dyave është i qartë, Edi Rama ka gënjyer në disa pika në versionin që ka dhënë dhe i ruan ende të fsheta, disa tjera që nuk janë bërë të njohura për publikun. Rama dhe mbrojtësit e vetë mediatike kanë mbështetur alibin se përderisa për kryeministrin e Shqipërisë nuk ka akuzë e asë nuk është hetuar, kjo është një flutë s'ka puni që do shuhet shpejt. Që rëndësi ka se emri i përmendet 14 herë në akta akuzë? Ja, si s'ka rëndësi? Fare, mëre. Fare? Fare. Ashtu, ha? Aty mund të figurojnë fare mirë dhe viktimat dhe të mashtruarit. Pa. Ashtu, ha? Nga kjo nisin sulmet mbi mediat e Kazanit dhe këtu jemi ne, media Kazani, kryesisht, se... Këto tjerët janë rështuke, kërë ministrë për s'ka problem. Mi kemi shokë dhe ata. Po, dytë kolegë kemi. I kemi të gjanë. Vazhdojmë i telefonatë, pas të vazhdojmë me Andi Bushatin. Mi mëgjesi për shëzete, kërë uride për emisionin. Farinderit edhe komplimente për nisin e mëgjesi. Mëgjesi e paska njës mirë, farë. Danot që... Tani ka dalë punër sa le ka vje dhe dirama, iftarve. Tamam, tamam. E kush ka me gjeta te? Ma e pëshifa. Jo të gjithë prokuroria jonë. Po që prokuroria jonë? Që prokuroria dhe? Stevën Faske nuk e gjithë. Jo të gjithë prokuroria jonë. Për ne... Stevën Faske pysë të pse, jo se... Janë pusë, i zëllë, lakte. A të gjithë kurë, është mund pusit. Nuk shkotë të atje, se të mytë nafta. Të mytë gëtë. Sa më kërë gjëlloj mjesi. Ky është kriminerja Tirana. Tani, një kushtim për familje që për tërbetin Turqi. Pa tjetër. Për popullin Turk. I kushtojnë ato viktimat, i ndi shpirtja që u ka shku. Ato që janë për spitale, sa më shvetë të dalin nga spitalet e të shërohen. Po kjo dhe për Sirianët. Amin. Absolutisht. Tani, vetë popullin e ka ndorë, shtetja tje, do të dalin nga kërgjënde. Dhe më hamene të të dalin nga të gjëtje. Se gjërë natyrore nuk e ka fajnë atë kërkurë. Përndaj, janë gjëja që ndodhi. Klamjo, bezdek me të fojnë për kriminele, se jam ne po. Mjafton, mjafton. Mjafton, e kuptum. Falemderit për telefonatën dhe përshëndesim zotrin. Ndërkohë, i rikthehemi pak Andi Bushatit. Nga kjo historia që diçme, nisin sulmet me mediat e Kazanit. Por, a është e ti dhe New York Times? Me dhe Kazani? Por me kënë nga të rohen e ta? U këtë di më zëmë. A?
Po gazeta më me renome shëbave, pse e trajton kryeministin si personazh të skandalit, madje duke shoqëruar artikullin me foton e tij të madhe? A do të përmendte e përditshme e New Yorkut Edi Rama nëse ai do ishte një personazh periferik i akt akuzës? Mjafton fakti që Rama zë të njëjtin vend qendror në New York Times, sikurse në mediat shqiptare për ta rrëzuar këtë alibi pa bazë. Por ka dhe shumë detajet vogla, thot Bushati, që tregoj se kryeministri ka tentuar të manipuloj publikun. Hera parë, besoj. Më mirës, do të aprovon dhe da i një. Kështu, në shpjegimet me pikatorë që dha gjatë daljeve të programuara në media, shefi qeverisë tha se zyrtari FBI-s kishte kërkuar takim për të folur për ndalimin e investimeve ruse, çështjet e korrupsionit dhe të sigurisë, pra për interesat e Amerikës së madhe në vendin ton të vogël. Amerikë e madhe. Por, New York Times shkruan të kundërtën. Oh. Citim nga New York Times i ky për shembull. Ndërsa ishte ende në FBI, ai krijoi një marrëdhënie me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe sipas prokurorëve në Washington, ndërmori hapa që ishin në dobi të politikanit. Shiko. Ha. Ky New York Times si. Po, kruni çik. Shumë pa të prangë. Ja ta shohim sa. Siç shihet, me Goni Galis kishte ardhur për të përcjellë në Tiranë udhëzimet e FBI-s, që as vet nuk e pati vënë në dieni, por për të shërbyer pushtetit të tutshëm për qëllimet e tij të errta. Si, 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 si. Është me telefonatën pas e rikëtimi, pëse është lajmi qik i komplikuar. Pra, do të qiko, do të qiko. Ta së të të bëjmë analizë. Një analizë, një... Një analizë, jo, analizë. Një mëgjes, një mëgjes. Një konspekcion. Alo, më mëgjes. Mëgjes e... Urdroni. Urime për panorama në të që ka hapën dhe urime dhe për doktorin. Për në ditë. Që kam në shumë të gjithë që atë e një njeri i vjenë edhe me këzohëm që ta e shofë. Oke, parëm në. Përtejme që këni përtejme që janë atë që janë atë që janë vjetë shqiptarëve, kjo dhjetë më nëse. Po sa mu, mjepi shifra. Ja, unë për shumë kam 26 vjetë punë, edhe përpëllu në për vetëla, ka përdu në përvepëla, edhe përdëshi kundi jetë në tonë është që në më në 220.000 lekë pension. Në në tërë. Plusja unë kam dhe një problem tjetën që ju e i dhe ka 7 vjetë e për rezume. Edhe për të tërë më të matë të dëtorëve, që e shikojnë që ajo nuk lëvjetë, nuk shetë. Nuk që do nuk kam. Ka shumë probleme në logike. Oke. Një në logike dhe dhale. Edhe së të jatë një kudesari, sa jatë një kudesari, sa jatë ne, se jemi bërë e gjurë vetëm. Në kuptoj. Edhe që të sejmë të shineve. Absolutisht. Për të vendë të kënë. Pa ke vështi. Dhe ikim dhe ne, doktor. Me ty ishte dhe ikim dhe ne, ta. Ikim. Nisemi për... Dakur, falendet për telefonatën, zotre, vlerësojmë qëndërimin tuaj. Ndërkoj, rikëthemi pak Andi Bushatit. Në intervistat e ti, Rama pretendoj se takimin e kështë kërkuar zyrtari lartë me një SMS. Qa SMS? Mesaj telefonik. Mund t'i shkush Ramës të lesh takimin dhe bëhet. Ska protokoll, ska si gjo. Ska si gjo, po më bëhet. Bëhet më bëhet. New York Times, si edhe poshtë këtë versionin. Se janë mashtru sa këtot New York Times-et. Dijet. Si pas gazetës, ishte këshiltari informal Dorian Duçka që e qoj me Goni Galin të Rama. Pra s'ka pasur një interes të Amerikës për të kontaktuar me kryeministrin, por një tentativ të këtit fundit për të futur në këtetra zyrtarin e për të Atlantikut. Jo, mëra. Dhe se për qëfar shërbente kjo tashmë është evidente, duhe përdorur kundër opozitës dhe konkretisht për njësur e timet në dëmt lobistit të bashës në Shëba, Nik Muzin, që të propagandon dhe këtu prallë në opozitës e rublave. Rama e mohoj kategorikisht të version, për fatkesisht New York Times e mbant hapur pistën. Gazeta nënvizon se dëshmitarët e kësaj ngjarje u paguan nga këshilltari informal i kryeministrit Dorian Duçka. Ha? Dhe se materialet që Agron Neza i përcolli me Goni Galit u përgatitën nga kabineti Ramës. Nëse ky i fundit pretendoi se nuk kishte fare fakte të tjera për lobimin e bashës, se përditshme amerikani beson versionit të akt akuzës dhe referon këtë fakt si të mirë që në raportimin e saj. Pra, thënë shkurt, pretendimi se Edi Rama nuk ka lidhje me akt akuzën ku përmendet më shumë se çdo kusht tjetër, rezulton që Sharaku lexon artikullin e gazetës amerikane ku ai zë një vend qendror, miq të dashur, është qendror është si djalë. Nga e premte deri dielën, hipoteza e molepsis së shefit të qeverisë u bë më e fortë. Intervista për Jonida Sheu në Alison Guerriero të dashurës fatkeqe dhe të tërbuar të Megoni Galit, i dha fund çdo dyshimi. Ajo foli jo për një misi në anglisht, friendly. Friendly. Ja. Oh, yeah. Por foli për një marrëdhënie
të vërtet mes kryeministrit dhe agentit tradhtar të FBI-s. Shoko, shoko. Miq. Miqër. Miqër. Ajo e cilësoi raportin e tyre si të papërshtatshëm. Gati shumë i papërshtatshëm. Çfarë kuptimi, Alison? Mos i bëj xheloze për ndonjë gjë që s'e di? Ku do të dalë, va? U rref. Diçka është. Dhe theksoj se dyshimet i kishin lindur nga bisedat e tyre të shumta në Via Sat, fotot të përbashkëta dhe darkat në restorantet më të shtrenjta të New Yorkut. Ore, sa të shtrenjta janë në restorantet e shtrenjta të New Yorkut? Se në Tiranë për shembull më i shtrenjta 100 euro personi mund të shkojë. Po shka. Ja 150. Ata varet nga vera pastaj. Mirë, vera të kput, po e kam fjerën të këto, to e kam me këta. Apo të ato pjata dhe vogre me 3-4 gjonë, sa për thonë, se nuk quhet. Guzhin molekulare. Ajo është, shkoj nga 2-3 mijë dollarë. Personi? Po. Okej, vazhdoj më mirë. Ndërkohë, ndonë se refuzoi të tregonte të gjithë shka për të mos i rënë desh hetimit, ajo nuk ngrohej po honte se ishte dashur i saj, nuk kishte tradhtuar vetëm vendin e tij, por i kishte bërë dëm edhe Shqipërisë. Shqipëria kishte dëmtuar me lobimin për pusat e naftës? Duke marrë para në zez? Si ikën ato pusat e naftës? Për pus, ikën për... Ikën për shële? Apo duke minuar demokracinë për të punuar kundër opozitës? Jo, vetëm non grata mos ta lutem. Ta lutem. Alison Guerrero nuk e përcaktoi këtë, por ama ajo me pohimet dhe heshtjet e saj tregoi se e di dhe ka rrëfyer më shumë atje ku duhet. Se sa ka bërë për mjetet. Në ki përësysh ti. Din dhe ato. Ajo në qojnë në mëndi se ka ende gjërat pas buluara, po ashtu si kur si New York Times i në atëshmojnë se kryeministri ynë nuk përmëndet kot në akt akuzë. Prandaj Edi Rama ka levertit hesht, ati i volit sot shpreja e vjetër, që atë lësh pa thonë që areke. Po. Sepse edhe kur tentoj të jepte një version me pikatore, shumë alibi i ranë pa kaluar as 3 ditë. Po pse kështu? Pse më pse edhe kryeministri vendi më. Endri Fuga do të jetë shumë i mërzitur këtë ditë. Se pikërisht anë fuga. Po sa i merret me këto dalje të tjera? Di. Si ta laj atë Stambulon? Atë ta shplaj. Nuk pa. Nuk e di, nuk e di, mister, mister. Vazhdojmë të tashmë tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Do të kesh Pulitzer. Që ta bësh atë punë. Alo, mëngjes. O, do të shohim edhe mesazhet e WhatsApp-it nga miqtan. Regjia na konfirmo? Të shkë heshtje? Si janë bërë të katër e gjithë? Po, po. Ke prish marrëdhënie? Jam zënë, jam zënë. Je zënë, ëh? Jam zënë me regjin. Mirë, mirë. U zura për hatër të yllir ekipit. Me regjin ton? Po. Po kusë kështu? Ashtu është një histori. Pse merr mod gjithmonë? Kemi një histori me yllir ekipit. O, unoj. Në të vërtetë. Në regji. Kështu, po mirë, në rregull. Vazhdo pak me sugjerimet e redaksisë informacionit, rikthehemi më njëherë. Rikthehemi miq të dashur në transmetim të drejtë për drejtë, ora sikur e mifton çik me gjuhë. Na ka ftohen çik me Gonigalin. Kë? Na bën korrent shumë tash. Po ti mos i marrë akoma të hapë edhe Gwenap. Ashtu? Se po po korrent. Si e bën ti? Me ça. Ndërkohë më të dashur vazhdojmë telefonat tjetër. Alo, mëngjes. Alo, mëngjesi. Përshëndetje. Jeni zotëri. Mirë shumë, urojë ju. Ne çik me grip, si puna juaj. Ani? Urdo. Më shqetson tre gjëra, në qoftë në kina mjaftu që të patetën. Aha. E para pulës më shqetson faki i faturër dhe faturër kur blenë për dyqane mishi, peshku dhe fruta perime. Ike mishin nga njësë, ike. Jo, mishën nuk e heqë, se unë dy pëllë mishë mora me në milegje dhe pa dërndonë fatur dore, se fatur këshu me kasta nuk ka. Ledër bakalli? E, ledër bakalli. Edhe i thash unë jo nuk e du fare. Tha, ku jemi në Shqipëri, tha nuk jemi tha jashtetit. Nuk i thash parën dhe rritu. Mishën e mora, po, nuk e disha që mora. Nese? Që është është kontroli mishë tore, se... Shalë bërsh tani? Me lekë të taksave... Ke ura institutit bëjshorë. E, kuptoj. A tu ku ka ndarë këta deputete, ministra, kërministra? Ja, Napoli, përshumë. Isaj. Ja, sa ndanjeni i Napoli. Fakti tjetër në shqetson buke, ke institutin bëqësori i Kamzës, është në bikalimi, që kalohen nga instituti, në në zonë, kalohen nga shkolla, nga universiteti bëqësor, edhe janë kafër për balë. Gosa, marshalla, quna, marshalla, saj pel, saj kal në kam,
edhe pretojnë që t'hipin bikalin, edhe pushin rrugën aty. Ka në lishë për kamësor këtë në Shqipëri, vla, se gjë biten. Ka. Edhe nuk, eh? Ka, po policia se ka lexu kur, s'ka arrit ka i kapitull. Pse t'mbaj përgjithësiu si shofer dhe dosë? S'mban, jo, nuk mbaj, nuk mbaj. Jo, jo, nuk e mbaj dosë, këto janë hekura, edhe në qovë se mund plasit t'u frenas, në arkë qovë, se nuk me t'vratiri. Plasit t'u frenas, ja ku shkela gotën e huj, iku. Edhe unë dërkojnë burg. Absolutisht. Se ka t'huat atë bikalim, se është duajt bikalim. E pagu për generale. Tashin nuk din të ecin rrugë ata që kanë patent, jo ata që s'kanë patent. Në Shqipëri. Jo, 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 jo. Ta du t'more patente para punë, si këta kam sorë t'herë. E duke që shgjeja me rezikshme për mendimin tim. Nuk e dija kanë kamës shumë nga to, po në Tiran janë bërë një vrasës serial, këto monopatin ot elektrike. Po thyen njerëzit e po mushin spitalet. Ndërkohë ti me biciklet du t'kish kokore, me atë që është elektrike, shkojnë 60 në orë o asë gjë. Iqë. Lishëm. Ti ka vore bomi dhe këtu. Po më? E di, dhe gjo, kam dhej pakot lutëm. E fundit, po? Pakon Gjermani, e fundit, pakon Gjermani i kam dhejt unë, po në rrugën e bicikletave, dhe Gjermani u zodën që ti ti blokosh rrugën edhe të rëzohë, të i bjek me biciklet. E vërtet. E dhe E treta, më fali, me dhe të lutëm, kjo është më kërësorja. UKT-ja, e bashkisë madhe, Shqipërisë, ka sjellë një ushqyes se sa dhe ka thotë, ka 2 vjetë, janë bërë kontrata, janë vusë ka hatë, diku po, diku jo, edhe ujë nuk ka më vla. Po, digjo pra, ta shpjegojnë të... Ta di që... Preshtë në shëlegë dhe thonë, bëjë festin e ujtë, festin e grunë, të shpjegoj, të shpjegoj unë këto historinë e kasalës. Lekët këta nuk i dhanë, nuk i këshin vetat. Këta do si në vetë mujnë. Lekët e ujësielësit janë të bashkimit e Europian. Ha. Që që e kuptohet vetë. E bën atë godinën, aty duket mira, jo, po... Ka vardisë me dhe mëntana. Êshtë qua, 2D, nuk është 3D. Po ti dalë shanas, shef që është postere, nuk është Vëtëm ajë që kanë bërë, ka shkujt edhe aty komuniteti Europian. Bilbord. Êshtë një postore, nuk është ujësielës, me qëta të e përshëndesim edhe drejtojnë e UKT-s, se është i lezet shumë shumë, vazhdo të flitet për 24 orë ujë dhe drita në vëndin të... Qësë vje. 2003-shën, frishme shumë. Nërko, një mesaj... Depozitat. Për të shi. Një mesaj shumë interesant, të duhet jetuar edhe cili persona për qeveri e lidi Ramën me Gonin. Me kë Gonin? Nuk e dhja ka për Gonesën, apo me Gonen? E pra. Në esqaro të lutëm 93-shi, ndërko, pse me këto intervista, o që keni me këto intervista? Apo shurëdër nga qëshimi? Edhe këto ma the, kështu duke, ma? Akuza kështu? Intervist. Po, nesë, nesë. Mirë gjithë, më ndojë se du të protestuar para gjukatës për të marrë vendimin e saj për PD, sepse si do që tjetë, do jetë një vlerë shtuar. E, drahore, së shmira është me rrufa, jo, gjukatësja ka 2 vjetë. Adhe? Ashtë qikë. Nuk është shëruar? Mi. Ku janë Amerikanët që kanë ardhur për të luftuar korupcionin? E, ata shi... Mos në ngjë, mos në ngjë se Amerikanë të shkërë tani. Juri do vese, apo së zdita lishtë, e? Kush? Juri. Ja, dro dhe di. Juri, where are you, Juri? Ndërko, ta shojmë një telefonat tjetët që në thotë? Po. Halo, mirë mëngjes. Folë, folë pa problem. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ku e një mërë burrat të shtetit? Qa shtetit më thëmë privat këna punu gjithmonë? Rujtë zëtë, më rujtë zëtë, si një mirë për zëtë. A më ndërman e më bëj... Vesh deshta me folë, thash se po të asif dhe një doktorën kur fletë. Ti rofsh, po... Për temën që do të vëshë? Për temën, a. Për temën që me folë. Doj, ma e për shifër, kotë, për kuzitetë. Për shifër, sa nga ka vjetë. Ashtu të shkatru zi shohi. O, Flavio. Urdro. Ka maraj, maraj zi shohi këtë e na. Ja, mëse ka ngella koma të sa gjona për të shitë. Për zotën e. Ka, tukër në ka. Po, po. Dalin këna. O, hu, ku marajm në? Më do këtë njëllë të në një gjë. Unë thëmë ka ngellë të një gjë. Po, se shi do mjerë, mjerë. Të falenderoj, falenderoj për telefonatën, të përshëndesë, ndërkohë, mi shtë dashur, do të vazhdojmë me të tira lajme që nga përcjel syri piknet në këto qaste. Ndo qëmë pak situatën në Turqi, me atë të mërë që pëndodhë atje. Në zonë që ratërmeti ka armë nukleare është bazë NATO-s. Aman, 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 aman.
Abdyl Vehap Ejupi. Është kolegu ynë. Është një nga gazetarët e Pakët shqiptar në Turqi, punon për televizionin turk TRT, nga ku ka treguar gjendjen alarmante që po përjeton vendi. Mbi 12 milion banor, sipas gazetarit, janë duke qëndruar në qellë të hapur për shkak të shëmbjes dhe dëmtimit banesës. Si ishin shëmbja ato, ishte lëmëri. Laftari. Epiqendra e Tërmetit është në një qytet me ndërtime të vjetra dhe jo shumë cilësore, e pam. Sipas tij, kjo mendohet të jetë edhe arsye se pse shumë ndërtesa janë shëmbur. Ndërsa ndërtimet e reja kanë qëndruar në këmbë pam, në fakt nga ato pamje të tmerrshme, pallatet nga 5-6 kate që shumë, në fakt edhe në Durrës kur ndodhi, pallatet edhe ato që na kanë skandalizuar, që kanë pallati për pallatit rezistuan, pallatet e vogla që kanë bërë vetë njerëzit pa shumë kështu kontrolle. Po ka kontrolle në Shqipëri, të mira, të forta. Çka ka të më? E ke vënë ti që të gjithë pallatet janë për shkallë zjarri nga jashtë? Po, a? Se ke parë? Shkallë të zjarrit, më vërtet? Aty janë. Po është psikologjike, nuk është. Ah, nuk është avon. Se mendon për zjarrin. Do kanë gjithmonë ngel problem me mua. Po sigurisht. Ashtu ë? Po të mimi. Ne kemi fajin. Ne e kemi fajin, shpresë marrëzi. Shua kënga. E kemi fajin, shpresë marrëzi. Dakor, rikthehemi pasha kanë fakt. Çdo kush e ka një familjar nën Rënoja, çdo sekondë kaluar ul shpresën për të mbijetuar, pamjet janë si të filmave post-apokaliptik. Fjalët janë të pakta, është zona më pak e zhvilluar, vetëm 15 ditë të fundit ka filluar të zhvillohet. Të gjithë operacionet ushtarake edhe në Irak edhe në Siri janë zhvilluar nga ajo zonë. Është baza e NATO-s, është zonë shumë e ndjeshme edhe në aspektin atomik. Përveç faktorit sismik, është edhe ai gjeopolitik që ka ndikuar, tha një gazetar, tha pra ky gazetar. Situata shumë të çuditshme këto, ndërkohë vazhdojmë Hetoni Tiranën, faktet të kundërti thot Herri Baraktari vin erë keqe. Oh. Nga dalin gërë. Por pse e përndje kjo puna e rëskeqe këta? Ko e zion? Do të pisët e rëskeqe. A, kush e do të ashe? Për thonjë pasaj. A. A. Na, nuk do. Jo, mori kom prema. Po. Më regullë. Haj. Veprimtari, biznesmeni dhe filantropi shqiptarën Amerikan Harry Bayraktari ka reaguar për çështën McGonagall, një nga zërat më të fuqishme në botën amerikane, themelusi dhe ish botusi i gazetës Iliria, i nderuar me çmime me shtyrë edhe nderi kombit etj etj, ka dalë në një qendrim, ai thekson se nëse Rama nuk hetohet, populli do ta humbë besimin te institucionet ende pa mbaruar mirë reforma drejtësisë. Ai shton se është momenti që reforma drejtësisë funksionojë dhe drejtësia tregoj se është e pavarur. Po kemi humbur thoj Blare se e humbëm besimin. O zonë Bayraktari, faleminderit për mesazhin, po e kemi kaluar si fal. Vjet sikur e mund. Po mbashim çik me thoj kështu. Si vjetë? Uha. Jo, me vjetë flasë 2021-shin, 2022-shin, iku si iku. Vazhdojmë i telefonat tjetër, alo, mirë mëngjes. A, mirë mëngjesit. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Sale ku janë mbjellur vërtet shqiptarve. Po. Po, po. Po, po ta di, po ta di, do të thoshe këshu me një qopët, për nuk e di. Por, pajtë dhe shqiptarve kanë filluar të vjellën që në 90 e gjashtën që është kur a i miku juaj Salim Berisha i vëllë gjithë shqiptarëve. Rova që e ka fajnë Saliu. Po, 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 se do dalon me vonë mërë. Po do dalë dëmë leshë. Do dalon me vonë mërë, që është s'ke nëjë. Po, dilë dil, ku të duash. Aty, aty, aty është bërë paraja me madhe, vjellë ja me madhe shqiptarëve. 96, pas taj 97. Oke. Dakord? Dakord, mërë. Dakord. Po, e thetë i ashtu është? Dakord. Pas taj. Pastaj, kanë filluar të gjithë ministrat, të gjithë kryeministrat që kanë ardhur. Të gjithë kanë vjedhur e kanë shkatruar e kanë sakatuar. Me që i keqe shifrat, ka një pyetje për ty. Sa lek i kanë humbur shqiptarve gjatë krizës firmave piramidale, e di? Unë besoj nga 1-2 milion, po i herë shqiptarve, po të shkaj. Atë leku ka pas, atë leku ka qenë një 10 herë, ka pas përqimit e përse sa kostët. A kupton? Pas ta janë piku gjithë, sa leku janë vjellë, që me i hollën gjitha. Janë sekuestru letrat me përqaj quat? Ja hollën gjitha, e hollën, pas ta e hollën, me nukë me pjetë dhe salin. E kupton. Pas ta i, pas ta i, jam, a di që jam unë? Jam kështu, jam i frekur me partijën socialiste. Dukesh, pas ka problem, kemi gjansë dhe qofë.
mos të ngjerrit hatë. Jo, ne kemi hall që të bëj sens ajo që thua. Jo, se mund të jesh militant, çfarë jo. Dëgjoj mua. Ti mund të jesh militant. Në sistemin bankar. Më dëgjoj mua. Në sistemin ashtimor. Miku im, më dëgjoj pak. Në sistemin gjithë kundma të është vetëm ai po thon ti ka shkatërruar. Tani ju po ju ala edhe nga 3 vjet që u marrin nga 7 vjet për ditë në telefon. Po edhe ti merr për ditë. Ju ala që u marrin nga ato. A merr ti për ditë? Bëni politikë ju. A merr për ditë mos më jeni në pushtet. A mos më gjitni. Po a merr për ditë po vllai. Ja më që u them do ta bëni më. Çka kuha do ta bëni? Ta lënë çka kuha do. Po çfarë po them? E përshëndesim zotrin, mi presim çdo militant, por duhet kuptojmë që pavarësisht se për kë bën tifozëri, çështja është bëj sens, me të gjitha shumë e rëndësishme për ne. Duhet të qëndrimi juaj të bëj sens. Si thua? Apo jo, atë prova. Me nevojën për, me nevojën për të bërë sens. Ndërkohë duhet të shohim edhe zhvillime të tjera, por mbi të gjitha mirë presim edhe mesazhet tuaja, jo vetëm telefonatat në 069 27 22 272, miq të dashur. Një tjetër lajm i sekondës fundit, një tjetër tërmet në Turqi. Mos. Po i marr para më. Një tërmet ka goditur Turqin herët në mëngjes. Mëngjesin e sotëm, tërmeti me magnitud 5.8 ka qenë një thellësi thotë këtu, por cekci duket kjo 1.2 milje nga sipërfaqja tmerrsisht afër. Ça pllake tektonike ka poshtë Turqia? Kjo është një moment bashkimi pllakash apo sipas shumë skandal. Stuhia dimërore po shkakton dhe temperatura pothuajse të urta si kurrë ndonjëherë, ka penguar ata që punojnë me dëshpërim për të çliruar njerëzit nga rrënoja dhe ndërtesave të shkatruara. Në qytetin turk të Hatajit, të goditur mërën nga të gjithë. Kena emri Hatajit. Banorët banorët po bëjnë thirrje të pafuqishme, klithma dhe britma të atyre që janë në rrënoja vazhdojnë të dëgjohen. Të dëshpëruar për të arritur në kohë, grupi ndërhyrjeve ka ngërmuar me duar të zhveshura. Si këta tanët, po këta tanët thjesht nuk është se s'kishin kohë me prit, po s'kishin fare lopata të bëra. Jo, me bel. Po i çuam në Turqi, ne po. Tani do shpëtojnë ata nga ne. Po, kishin bërë. Po ca foto të bukura që kishin bërë. Po për çfarë vaten për selfie? Po në aeroport, po nuk e di si u doli koha me bë foto. Po pra ne po them, bro. Ata njerëzit u lërasin të shpëruar atje, këta u vunë në formacione. Jo, jo, u rreshtuan, bën kuadrate. Shimër. Po mër. Dieta nuk do marrin, s'ka rëndsi. Po jemi me njerëz me etikë. Në njëri nga ta rëzika e gjë, më mirë në Hataj, se sa Hataj aty. Shërbimi gjeologjik i Shëbave, tha se tërmeti i parë me magnitud 7.8 i Sahanës ka goditur në 4.17. Në një thellësi për 11 miljesh, 15 kilometra, tërmeti fillestar ishte aq i fuqishëm sa u ndjet deri në Greenland. Dhe u pasua nga një seri pas goditjes, duke përfshirë një lëkundje me magnitud 7.5 që goditin mes të punës së kërkim shpëtimit të Hënës. Në mes të punës së kërkim shpëtimit, u goditën nga një tërmet tjetër. E frikshme. Alo, mirëmëngjes, vazhdojmë me telefonat tjetër. Mirëmëngjes, Flavion. Përshëndetje. Përshëndetje, vëlla. Më thoje. Po diçka më kujtoa me atë, nuk do të replikoj me atë që foli para. Po thotë mos e bëj. Jo, nuk e bëj kurrë. Ah. Po të kam treguar diku një histori që kapi njëri gruan. Më fakt. Me dashnorin këtë. Që i kërkonte gjykata fakte. Ja, fakti është mrena dash. Po më fakt. Çfarë thoni më njerëz? Fakti, fakti. S'kam sot më gjë. Çi thon në anglisht? Aha, po e di. Friend, fuck. Friend, fuck. Fakt. Flavio dhe e di ju shtaj boti kur kapi gruan me dashnorin. Ha. Ha more. Mos Ali Berisha dhe kthe më bërë. Ora këta janë çep me bukë. Sa më vesh. Interesante shumë është. Bo melodrama argentinase. Po jo, jo. Motra. Jo, si është. Po kuptoj se Ali Berisha ka 12 vjet që s'ka pushtetin. E po s'ka rëndsi ti, ai e ka fajin prap. Urdo. Ai e ka fajin. Si jetë morën? Jo, jo. Ata kanë investuar shumë ke slogani fajin e Kasalius, mund ta harrojnë kështu. Ka ka kollaj. Unë dëgjova një djalë diku në televizion juaj që tha para dy ditësh apo para një ditë mos gabon. Ka një fjalë të madhe. Sa liberisht po lufton vetëm me këta morat këtu, me këta morat e kuq këtu. Po me Soros me këta bajkat e tjera siç quhen tani me këtë shoqërinë e hapur. Okej. Dhe për fundi mishti vuri para. Nuk është se si ka jetë tërë tashi. Dakor, të falim dhe. Të përshëndes, Flavio. Edhe unë të përshëndes gjithashtu. Nërko, 21 vjeçari tap në timon i drejton armën policëve. O të morsh atë ligat. Pak problem kë. Pse, vlaj. Pse, vlaj. Mas ma i armë pak në, pa mirë tap në timon. Pse, më pse më ja bën këtë vedhë. Pse më armë pak në. Ti, ke pjenë më shërë? Unë, ja. Asi, e. Kjo ka mirë me shërë, me armë edhe me policinë.
I drejtoi pistoletën punonjës vetë policisë që të shmangte arrestimin. Luftoi në një mënyrë shumë logjike, pasi e ndaluan për kontroll, teksa lëviste me automjet neutralizohet 41 vjeçari dhe prangoset. Sekuestrohet pistoleta me fishek në fole, gatshëm për çitje. Luan Zabeta. E kapën? Kushëri i vjetër i Emiliano Zapatës. Zapatës. Po prandaj ka ngel pistoleta që atë. Nga Lezhë finalizohet operacioni policor i gotuar neutralizimi, u drejtoi pistoletën punonjësve të policisë, të shmangte arrestimin pasi kishin ndaluar për kontroll, teksa lëviste me automjet, sekuestrohet pistoleta, pas testit alkoolit ishte mirë. I doli pia. 1.395. Më mirë, a i doli pia, më dhe. Sa i bje? 7 fish me normën. Një, s'ka qenë shumë keqë. Ja. Mund të rinjë të në këmë, për shumë. Po. Shërbimet e komisariatit, se varë dhe sa e mba, në? Po, më shumë. Ka shumë bje. Në qofë se ke ngrënë më për para, për shumë. Ke pi vetëm një alkohol, se ke përzi. Ke shakjëru, më në i fruta me një gjë. Po, më abeti ka qeni mi, këshu gjë. Shërbimet e komisariatit policisë të Lezhës, në kuadrët kontrolëve e tjere tjere, në kuadrët të operacionit në Shëngji, në Mesnat, shërbimet e policisë ndaluan këtë mjetin e tjere tjere. E qartë, qartë, një histori e çuditshme shqiptare tipike kjo. Vazhdojmë me telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Ha, më na thoni. Alo, mirëmëngjes. Po, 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 ha, po, po, më thuaj. Na flet mu. Si... Shumë gjirokastra po duket. Mo, gjirokastra. Mo, ki. Kësa që kolore? Ure. Ure, vëdha. Urderoni. Me vëdha jeshi. Përshëndetje zotëri. O gas. Urime për emisionin. Faleminderit. Ja dhe bërë një temë shumë të bukur, po ti? Po, jemi pak kurios. Sa para ju avionë shqiptarëve? Po. Parat e shqiptarëve, di Rozeta Dobi sa para ju avionë shqiptarëve. Rozeta, po? Ca për vogële e Rozetës? E vërdo? Pakës, pakës Rozeta. U flasim për Rruha. Rozeta, Rozeta, Alda Klosi, Arbet Ahmetaj. Pa vëndë të parin fare përsemë se dirama i parin. Jo, nuk e themi dot atë. Nuk e dhërë të parat e shqiptarve. Nuk e themi dot atë. Faktet. Fakte. Ne flasim me opinione këtu, nuk flasim me fakte. E vërtet. Me opinione flasim, jo me fakte. Me fakte flet prokuria, po s'ka... Nuk di anglisht si i thonë në Rama me Goniga, lakt akuzës. Nuk e kanë. Po asë për këthës nuk jenë domë. Jo, s'ka në ato, asë një që ka... Po tani një mosër të ty që do të ke ziligjit bota që të kompromentoj zyrtar nga më të lartë të drejtësisë amerikane. E bërë më... A ka ndodhë një... A ka në një... Në një tjetër në botë që të arri të korruptoj zyrtar të drejtësisë amerikane. E kuptoj për edhe shokët që kanë më shumë nerva. Ore, në gjithë botën, tu, a ka pasu në një, a ka dalë në një që të korruptoj. Jo, si a ka ndalë në këto nivele, nuk ja ka ndalë, me thonë drejtëm. Zyrtar të lartë. Ndolli një diram, du... Ka që të lartë, s'kanë qënë kur. S'ki nuk kapë në herë. Dakor, falim dhejtë për telefonatën, e përshëndesim i zotërinë, ndërkom i që të dashë... Gjithë grupin. Kalem një shkëputit, gjithë qunat. Gjithë qunat, pa. I qaj mali dua unë, për pak do vi. Pa. Dhe... A në u qaj. Edhe ti qaj dhe mali? Qaj. I e sigur? Po. Oke. Dhejemi për pak.